Përshëndetje. Në temën e sotme në qytetari do të diskutojmë pikërisht për sinjalet rrugore dhe llojet e tyre. Fillimisht do të diskutojmë çfarë janë sinjalet rrugore. Do të shikojmë që sinjalet rrugore janë simbole apo tabela, të cilat janë vendosur vertikalisht apo horizontalisht në rrugë dhe japin informacione në lidhje me përdoruesit e rrugës. Si klasifikojmë sinjalet rrugore? Sinjalet rrugore do t'i klasifikojmë në sinjale vertikale, që janë tabelat të cilat janë të vendosura vertikalisht në rrugë, do t'i klasifikojmë në sinjale horizontale, që janë vija në formë gjatësore dhe rrethore të vendosura horizontalisht në rrugë, në sinjale të ndritshme, përmendim këtu semaforin, dhe në sinjalet me dorë, apo siç një ndryshe sinjalet e policisë të trafikut. Në që se do të flasim për hierarkinë e sinjaleve, ndër hierarkinë e sinjaleve më kryesoret janë sinjalet vertikale. Por, në që se në një kryqëzim të saktuar ndodhet një sinjal vertikal, por ndodhet dhe polici i trafikut rrugor, atëherë sinjali vertikal bie poshtë dhe ai çfarë ka më shumë rëndësi dhe peshë që ne duhet ta ndjekim është pikërisht polici rrugor. Do të përmendim disa nga sinjalet vertikale. Sinjalet vertikale vendosen në krahun e djathtë të rrugës dhe ato ndahen apo klasifikohen në sinjalet të rrezikut. Sinjalet e rrezikut kanë formën e një trekëndshi me konture të kuqe dhe me kulm lart. Këto janë sinjalet e rrezikut që paralajmërojnë një rrezik të mundshëm në rrugë. Kemi sinjalet udhëzuese. Sinjalet udhëzuese që udhëzojnë drejtuesit e rrugës, drejtuesit e mjeteve në rrugë, dhe kam formën e një rrethori, po me kontur të kuq. Kemi gjithashtu sinjalet informuese, apo sinjalet treguese, që kam formën e një drejtkëndshi me konturet të zezë. Dhe këto sinjale përgjithsisht informojnë në lidhje me problemet të ndryshme në rrugë, mund të informojnë në lidhje me muze, me kështjela, me amfiteatre, për gjyrat të rëndësishme që mund të kenë dhe mund të vizitohen në qytetin në cilin e bën pjesë. Sinjalet e rrezikut. Kush ishin sinjalet e rrezikut? Sinjalet e rrezikut ishin sinjalet me formën e një trekëndshi, barabrinjës, me kulm lart dhe konture të kuq. Janë sinjale që paralajmërojnë një situatë rreziku. Dhe këto sinjale rreziku vendosen 150 metra para vendit i cili paraqet një rrezik për drejtuesin e mjetit. Sinjalet udhëzuese. Sinjalet udhëzuese do t'i klasifikojmë në sinjalet të ndalimit, që përpiqen të ndalojnë drejtuesit e mjetit, sinjalet drejtuese, që përpiqen ta drejtojnë, ta orientojnë drejtuesin e mjeteve, dhe sinjalet e përparësisë. Sinjalet cilat japin përparësi. Kush ka përparësi për të kaluar i pari në dy mjete caktuara që mund ndodhen në kryqëzim. Përveç sinjaleve vertikale, që thamë janë tabela dhe simbole të vendosura vertikalisht në rrugë, kemi dhe sinjalet horizontale. Sinjalet horizontale janë vija në formë gjatësore dhe rrethore, të cilat janë vizatuar në rrugë, janë ato vijat e bardha që ne shikojmë. Për shembull, të sa ecim me makinë, vijat e ndërprerura që ndaj rrugën, që do thotë në këtë rrugë që ne po kalojmë, mund të parakalosh. Në qoftë se do të ishte një vijë e bardhë e pa ndërprerur që vazhdonte, tregon që në këtë rrugë ndalohet parakalimi në mënyrë kategorike. Ato ndahen në vjezime gjatësore, vjezime të tërthorta, vjezime të pjerta dhe vjezime të lakuara. Pra këto janë sinjalet horizontale. Përmendim një sinjal horizontal lidhje me përdorusit e rrugës, këmpësorët, vijat e bardha. Për drejtuesit e mjeteve, mund kemi vend për parkim. Sinjalet e ndritshme. Sinjalet e ndritshme, ose si të quhen ndryshe si semafori, përbëhen nga sisteme semaforike që janë pajisje sinjalizuese, që shërbejnë për të informuar përdoruesit e mjeteve në rrugë. Por jo vetëm përdoruesit e mjeteve, sepse ne kemi semafor për këmbësorët, kemi semafor për ciklistët, kemi semafor për drejtuesit e mjeteve, por pavarësisht çfarë jemi,
dim që se cila nga ngjyra simbolizon të njëjtën gjë. Ngjyra e kuqe që simbolizon ndalon, nuk ke të drejtë të kalosh. Ngjyra jeshile që thot kalo, tashmë është rradha jote, mund të kalosh rrugën. Dhe ngjyra portokalli e cila në fakt ka një pozicion të veçantë. Në qoftë se ne jemi përpara kryqëzimit, atëherë duhet të ulim shpejtësinë dhe teksa arrim në kryqëzim të ndalojmë, sepse po njofton që së shpejti do të vinë ngjyra e kuqe. Në qoftë se ne jemi në gjysmën e kryqëzimit, atëherë duhet të nxitojmë, sepse përsëri njofton që së shpejti do të vinë ngjyra e kuqe që sinjalizon ndalimin. Sinjalet në lidhje me semaforin mund të jenë sinjale të ndritshme, por mund të jenë edhe sinjale akustike për gjithë ata persona të cilët janë të verbër edhe duan që të shëtisin apo dalin vetëm, kemi dhe sinjalet akustike. Sinjalet e policit të trafikut. Tham, sinjalet vertikale janë sinjalet më të rëndësishme në hierarkinë e sinjaleve, por kur ndodhet një polic rrugor në trafik, sinjali që merr përparësi dhe është më i rëndësishmi që ne duhet zbatojmë, është pikërisht sinjali i policit rrugor. Polici rrugor bën kontrollin dhe rregullimin. Sinjalizimet e tij anullojnë në mënyrë kategorike të gjitha sinjalet e tjera që ndodhen, edhe nëse është semafor apo sinjale të ndryshme vertikale. Kjo ishte tema për sot. Faleminderit.